Në një konferencë për shtyp, pas miratimit të buxhetit të Bashkisë Tiranë për vitin 2024, këshilltarët e Partisë së Lirisë kanë deklaruar se ky buxhet është në shërbim të inceneratorit dhe jo qytetarëve të Tiranës. Erion Velia e ka përcaktuar 29 milion euro, i ndarë në dy zëra, 16.7 milion euro për pastrimin e qytetit dhe 11.9 milion euro shpenzime për ndërtim landfilli, inceneratori dhe rehabilitimi të vend depozitimit ekzistuese Tiranë dhe prodhimin e energjisë elektrike. Pra bëhet fjalë për inceneratorin që nuk ekziston, do prodhonte energji ai. Sekretari i përgjithshëm i Partisë së Lirisë Teddy Blushi i bëri thirrje organeve të drejtësisë për tu marrë me Veliajin, ndërsa komentoi dhe simbolikën e dorëzimit të prangave te kryetari i bashkisë në mbledhjen e së premtes. Vlerësimi tonë është buxheti më antisocial që është miratuar ndonjëherë në historinë e Bashkisë së Tiranës. Është kjo arsyeja pse dhe prangat e dorëzuara live në mbledhjen e djeshme të Këshillit Bashkiak që për 313 sekonda fiks si emri burgut më të famshëm në Shqipëri, miratoi plot 330 milion euro buxhet, pa debate, pa diskutim,